Ej, përshëndetje të gjithëve. Hemene, që the? Morëm dhe të bëjtë. Bo, bo. Sot do dalim gjërë në për, shi. Jo, sot do dalim në për qendra komerciale, do blim në një gjë andej. Se nuk dilet, është një ftohtë i madh. U, horo, fara, ndu të... E fut e qëllin të makina ime dhe? Qëllin të makinës? Dyrë mbyllur e... Ma kam bërë vetëm tine nga brenda. Edhe, hajte di me ne edhe ju, që të shikoni sot do bëjmë që të bëjmë. Pa ma shumë sa të bëjmë, ja këtu këse jo në atyre të puna, që këse makina? E, makina të puna ime vete. Dhe atë të këse jo. Një përse një shmohë pasë? Po, një shmohë, një shmohë. Qënë ka njerë, tani difus një vrapit, tal ta eqë direkt dhe të të shesin e makinës unë. Hëllë e mire këte, për të folin ti mire dhe që për të folin ti për dhe të qanta 2 minuta, se unë e kam qanta e bogër. Edhe... Me vlad dhe i kime. Ja, fus një vrapit tani. O, qakoj, po bje shi u ma, po frynë njerë e fort. Shikoni që ere po frynë, frytë e kam për me qine ma unë këte. Shikoni që që ere po frynë këtu. Dhe vizin pëmët. Hajde një! Shpejt! Zbrisni, zbrisni, lajgja! Hajde këtu, Rios, hajde këtu me vrapë, hajde këtu, Sole! Hajde një këtu! Hajde një këtu, hajde një këtu! A, shto dhe, tani t'i fusim vrapit! Një, dy, mene, mbëlle! Mirë, derën! Një, dy, tre! Ikni me vrapë tani, me vrapë! A bashkë të ka makina aty, Rios? U, që gjëmë! Hishe, tani ishe ka puqës. U, që gjëmë, që vrapi kemi verë, mama! Që vrapi kemi verë! U, që gjëmë! Ata të mini makina, ku di si da një? E, e le mini dhe makina ti, moj? Po s'ka marë mini, po me vete kjo, ma? O, bo, bo! S'ka një shumë, se shumë. A, mirë, mirë bërë, e kemi lente makina thot se bësh me ujtë. A, bravo! Lumë të sële. Që dore, mamë, tani? Kafe, kafe, dua kafe. Kafe, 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 hala do kafe, kafe, kafe. Shkëm të gjimë halës të bëjmë në një në një dhurat, në një regalino. Da shka qizme, do qizme hala, mene, mene. Rita, do qizme hala, me. Ka qef qizme? Jo, s'ka gjë, se nuk putë të tërë. E pas ka thashtën si ime me nëjo që po fanë ati. Tani halë o futu të qizmet. Ha, halë, që të pëllqionë në gjë? Kush? Për mi me ha, zhjetë në gjë. Zhjetë në gjë, zhjetë në gjë, zhjetë në gjë, unë tani. Zhjetë pak në e di që je vetë, merë që do vetë. Zhjetë që do vetë. Ti mene? Që të përqenë e në gjemoj? Përvoj, përvoj, u lotu përvoj. Pak fare më lartë, pak fare më lartë. Po, janë pak fare më të lartë ato, sa të që ke. Sa të bukra që nga nëllë? Do përbosh 37. Do hapen, ta dish. Se normalisht është ngushta. Ato janë 36. Do marrën 37. Jo këtu poshtë. Na 37. Gjithës e si janë të bukrat kafta. Bukre. Zeza, tëra, zeza i do ti me. E ke shumë gabime, dhe atë që ke veshur golfin e kaftë, shkonë me ato të kaftat. Do të me ndru në njerë me, se me dzesat i ke, pa për dzesat i marsh. Ha, mua më pëlqena e ngjyra, për zotin. Për zotin më mirë më halë, se ngele veç që të më me dzesat.
Një golf kaft të kesh, një mas ble një xhaketë kaft. Po. Po mirë. Okej, okay, më pak. Po çen ato? Po. A fërsi shë një samë? Në të bukra që nga, na? Bukra. Mm-hmm, provoj një ato, që nga të lezeshme, pas e ka barin e lezeshme. Provoj dhe një ato. Mua po më pëlqen kanë këto këtu. Mene, mua më pëlqen kanë këto. Janë të lezeshme. Më pëlqen. Ah, ja dhe si këto që kam qefu. Që kam të bukra këta. Ah, këtë bi ma guqi. O ti provoj njërë këto unë, që thoni ju, që nga goca, po i shodhët këtë numërin tim. 36, o, e gjeta. Po, ato i pasunë. A? Ato i pasunë. U, që ka pasunë? A, një, e kam brandë. Dhe të ku jam. Që ka të mbush të lartë, të mene? Jo, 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 jo. Më të futë në lartë. Të betis të lartë që nga shumë të... Nisi, më kështë duhet të rinjë këto desë. Apo jo? Hai, tu nu știi? Janë bezë, të që nga të kuqë nga më bezë. Po. Nuk e ti, se si nga jashtë, se i pas në unë, se si më duke në këto lukura aty. Dhe bezë shumë kolaj pis. E kësaj, i këtu apo kësaj? Po, një soj janë. Jo, nuk e një soj. Kjo është më e lëmuar, kështë kjo është më... Ma... Në, matë, shumë. Kërë të shumë gjithë të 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 Să-l iei. Nu te prezești ce am de zinjir. Păi am scurtă. A tu po, e, vedi să te zici mic grabă. Am scurtă. Ei, se pare. Pucă. Spați. Ce am spați. Tania, dă-i când se cafea. A dă-i mi-a cafe, nu? A dă-i mi-a cafe, se... A să dă-i mi-a cafe. Ia, cu ești cafea, tu pare, păi. Ha. Hajde. Hajde, hajde. Ta duan me ble shumë gjera, po se din ta që ato lekët nuk prije me gërshërë mërë mamë. Ku të pim kafe, të kjo këtu, apo të karativ ata? Hajde, ullim të kjo këtu. Këtu. Po, të kjo këtu. Duani në një gjeju, bambini. Hec. Po, të marrë. Hes me hesin, të paguj unë, të paguj unë kjo, të manë dy jetën kjo ala mua për zotin. Hajde një këti, Reus, Reus. Ture, mamë, ku shkoni? Po, që gjelata, mamë, së shkot, pa hajde këti. Ta kalamajnë të mi, si dimër, si behar, si shi, si breshër, si borë, duan gjelata. Duan akullore. Po, që ti bëjë në atyre? Që si rrinë atyre, që si qana, jo pra akullore, që si qana. Hajde se ka këtu dolqe, hajde se ka dolqe. Hajde.
Uaj, na hullore tani. Është ftoht. Me qa i doni tani akullore tu? Me qa i do akullore ti? A te blun, po tjetër, e qokolatë. Po ti, Sole? Me qa i do, Sole? Oh, Minions. Minions. Me të dëmënatimi. Unë e thash mire e të portofoli im, ti vajte edhe lek nga lek të tua? Kjo fare, kjo hava ime për zote. Si e shirda, e shemira e ati dhe misu ja? E shemira, e di o me ta bëjë këta? E di ta bëjë këta? E prove ti mala? Prove, e shumë. Se mirë, po. Dali ta prove qitë mëna, ma e prove qitë mëna? Në, mirë. Mirë, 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 shumë mirë dhe këta. E letë. E di me qabate mara. Me kremë mascarpone. Edhe me bez. Me bez, me bez. Me bez, me bez. Ha? Me bez, e di që ka bez këna. Eshte mirë, eshte mirë. Ta mësoj unë po dëshë. Po të bëjmë njëra ato greket, pasaj ta. Se më thamë unë e bëj, por kanë hesë shumë tani që ndi atë di në fundërën e bezi. Ose da kemë bërë të freskë, se kjo është e mjë talësh një ditë në frigorifer e ditë në tjetë dhe hashë. O, shumë e mirë. Po i pas ka hesë shumë bezë. Pak më pak kishtë më mirë dhe ishte. Barë të ferinë. Sa bukur të londa, sa e më adhe është më ku do vesh më bjerë e këtu, më se pas nami, më bo, më në zinë jetë më në këto. Po mirë me nuk kam lekun, të lutem shumë. Po mirë me nesër. Nesër të jasë të shumë. Mene këtu ke kantinën e verës, mene. Po të po e, këtu ka jetë lezeqë. Ka gjëra të veçanta këtu. Sa e bukur kjo, mane, ka për që për kuqën. Tu ka bluzë që nga bukur kjo njëra. A, e bukur kjo. Po. Pëlqen? Ha, me mire një sajë, majmë në një tjetër. Kjo që nga shumë e bukur, ku vajti Rita ta shofi Rita? Shumë e bukur. O, sa e bukur që janë ka jo. Kishtë edhe një bluzet kuqe si ajo, ashtu ati ma tanë. Ha? Mirë? Po, shumë e mirë. Marë një më të vroshme. Të pëlqen? Më pëlqen, Rita? Okej. Margarita, të marë. A të pëlqen, mo? Më pëlqen, shumë grija, po. E pa mere grinë. Grija, më pëlqen shumë, mo. Mere gri. Mo, po më pëlqen këtë pantalonat këtu. Ku vajti Reos me Solën? A të pëshikojnë. E dhe dhe shme këtë këtu ala, shka që këta? Këto. Së stane këtu. Ujo. Këta fode. Ku e kamë në dhe? Jo, nuk kamë si kjo. O vjolo. Jo, nuk kamë si kjo, që ka dhe dhe shme kjo. Kam dhe unë si këtë, me që se goca që më keni pytër për këtë fustanin. Unë e kam gjyri e shilë. Unë e kam gjyri e shilë, kërë është gjyri beshë. Edhe e bëdhe me këshu një rritë në mesë. Po ja këshu e kam unë, gjyri e shilë. A shumë i bukë. Dhe zeshë me kam për robat dhe zeshë.
Dhe marrësha dhe golfin? Ok. Hemet. Oh. Shiko për Joanën më. Oh, dhe këte i pasën nga këta fundet, kështu dua një fundet. Shumë të bukur të me. Se ti tre shema dhe larë. Kuj ka atë e? Kërëtë me shëtë. Hajë, më ne zgjodhe dhe këtë provaj dhe unë që këto robot. Sole, Sole, ajde një këtej, mama. Sole, Sole. Dale mene, dale këtë këti. Dale mene këtë këti. O, shumë e bukur këtë. Qa masa e shërë? Mire. Qeska, këtë shumë e gëtë, qeska. Nuk shumë përgohet në pak, shumë ka shumë pak. Unë tani duhet marrë dhe një kapele. Ate, të zezë se kam, dhe marrë një të kapele. Dhe di marrë që këta margarita si ta provoj, se kam fiksin me... Kjo shumë e bukur. Shumë bukur mene, po që da vesh me ribin mes. Êshtë shumë i bukur. Për vitin e ri kjo është super. Dhe ta kësha marrë unje, po s'kishte mahtë madhe. Kjo është shumë i bukur. Mua më pëlqenë. Edhe mua më pëlqenë, co? Mua më pëlqenë shumë. Po, jërë sene këture? Po, përve. Vede këtë bluzën tjetër. Super, të shkojnë shumë. Edhe i bluzën tjetër. Shumë bukur, a? Me kapuqë? Po. Me kapuqë më atjetë, më përqë më shumë atjetë. Më mirë kjo të uoma? Po, më duke si... Ta e orin të pak e më gjedhë këtu. Mëne, duhet me ndërpaj se kam... E pepe? I marë të strinë që nuk jam e gjatë. Që sa e bukur kjo fustane, gotra. Por që doj që këtu më rej gjerë se është xhiksleja. Edhe nuk ka mas tjetër. E që ta marrë dhe ta ngushtoj këtu edhe nga krau këtej. Po pëse në ka bërë mame nga 1.350 më jale? Pa këshu e në bukra. E, mene jash. E, që kanë gjata mene, që kanë shumë gjata. E marrë këtë kapelen. Që e bukur këta një përdimër. E marrë dhe këtë të qanë të njërbejës, dhe që nga shumë e bukur. Nona, fare. Nuk dalim kur vim për robane, nuk dalim e nuk shkullim i me këtu nga... dyqani. Po futem e që këtë dëblim ato... Po të brandash? Që të brandame? Kjo është naturale, eh? Ajo po është naturale. Jo, jo, edhe mua më pëlqen shumë kjo halle. Edhe ati, ke parë të gjaku im, si kjo e ka po, edhe që është naturale, po se kjo. E shumë e bukur. Po për Natale, kënë regali e la Albero. Sa lek bana? Sa lek bana? 12 euro, ikore ik, lere, të lere, lere. Lere, hajde tani. Lere! E mere, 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 mere. Shumë mirë. Mere, mere. Marë mje, marë si kje. Haa! Pizza është spektakolare.
kjo këtu, do ta marr çika siç e kam me ofertë kjo. Kjo restorante është shumë e mirë, po. Mbaja çik mania 4 cop. Mi piaceva. Kusht ku jemi sempre? E kemi të shtëpia, ka akoma. Ato findus aty. Si ku jemi? E kemi akoma të shtëpia, e kemi akoma. Hajde, hajde këtej, hajde. Hajde ikim te. Ta Rita jemi Itali këtu. Vetëm pizza. Po, me ofertë. Shë sa mora me ofertë, me shkojnë që këta mora. Pizza, ma. Shifë në një gjithë, shumë, qake që këta provosh dhe ta mari. Shifë në një gjithë, pra. Shifë këti, ajë se ka dhe këti. Gradit janë këto. Se ke qefti këto, asun se kam qefti. Aje është parmigiano. Janë të dara feta me në brenda. Po. Po, do ta marrësh me vete me? Mere. To janë prosciutat që ti thua që janë... Të janë shumë të mire, ha, do të marrë në një të provosh. Po provova të që kishe... E, njësoj janë, me këto janë. Kështë të më përqinë e i salami grek. Këzë e kështë? A, sugo. Së që nga gjë, ashtë që ishte e aty pa që nga sugo. Makarona, makarona. Po këtë janë gjithë makarona. Me banzari, me shumë. Me ashtu me mene, është një... Barba bjetola, është kuqa. Morë me një these mandarina këtu, sepse mandarinat janë frute preferuar e sole. Sajde anës që këngrije që më gjithë, ajo vesh mandarina do. Êshtë me ofertë, a? Po. Ja dhe ja du tira ti që se ke parë. Ku du të me parë një gorgonzola në këtu me bëjë makaronat me djathë. Ti bëjë makaronat me djathë aty që kash. Shuka, veç prosciutto. E me veç prosciutto, prosciutto këtej. Prosciutto këtej, edhe këtej, hala, këtej këtej prosciutto. Veç shuka këtu me hapë. Marë më në rolon. Kus ka donkë? Një... Vjetor. Okej, kako. Aha, biskota gjera. E të lezesh me gjera në ta? Marim që kësheqerin për melo makaronat. Zukero, po. Kësheqer. O, hala, do marrë dhe kripun, moj. Kanel dhe karefin. Ata e kam. Baking powder. Sod. Hala. Hajtë që këtu, moj, hajtë që këtu i thë halës, tani. Që kësa e bukur kjo? Ta marrë njësë kjo, ma, që sa e bukur është? Për ty, me ta marrë shme vete. Ku të t'i së ngrë do të më kështë? Se? Mama! Një 60, moj. Një 60. Gjuskile, a? A, gjuskile? Gjuskile. Po, një pako. Kush është me babo Natale? O, babo Natale. Oreus! Të bësh një foto aty, mama? Hajde se bëj një foto. Valeri paska, më këto. Shiko, Solja, vajtit e lodra tani. Normale. Shiko, më paska këshu për pëjme, më përgjera zbukurime, do marrë ca unë. O, sa të bukra. Të që nga shumë të bukra, po unë i dua këshu, mene, i dua këtë njërë këshu. Si këto. O, dhe kjo që nga shumë e bukur. Me blu, e që diqme, se kam bashkë në një me blu. Reus, hajde një këtire, mamë, në ndire dhe një nga. Qa janë? Aha, pas ka dhe drita këtu. Me më leu këpër e atër di pesto. Oke, kur ti bëbë Natale ti, thuj bëbë Natale s'ma blik të athë, do t'a blejaj. E, do t'a blej bëbë Natale, të lera ti. E, do t'a blej bëbë Natale. Qoja ti, hec. Ti marrë këtë këshu, këtë lëngjyre. Ngjyre floriri. Dhe le sale kushtën këtu? Edhe të ku që e duon. Edhe këtë ngjyre. O, 12 euro ban kjo. 12 euro kjo. Po këtë sale këtë ban kjo? Bu. E do pak më të mbaj, se që nga dhe vogla. Këtë i pas ka të kuqe, më duha dhe ca të kuqe, mua. Qa të shofë, tani?
Haja Sole. Kur të vi babu Natale e kërkoni këto. Truki do për Natale ti mëj? Ha? E mirë, ataj. Tani dhe pak do vi babu Natale dhe shkruaj babu Natale. Ne Sole do truki, okay? Okay. I blesh edhe Stevenit, pa është për goza, është për Natalien ajo më, nuk është për Steven, ajo është për Natin. Ah. Nuk shkulen më që këtu këta. Ngjelëm brenda në dyqan. Hajde i thëjmë, hajde, se ngjelëm këtu. Kemi 2 orë këtu. Sa më shumë të rrish, tu më shumë prish. Do kërkosh për Natales ti? Si urdhron ka po. Edhe atë për Natales. Në një tjetër ti kërkosh për Natales ti? Edhe atë, okay. Hajde, tani mbaruam këtu. Ngushëm mirë këto trasa dhe çanta dhe ikim në shtëpi dhe bëhemi gati dhe shkojmë të ham pizza. Sot do ham pizza. Në pizzeri. Apo do t'i ham në shtëpi, mane? Kuj do t'i ham? Ti marrëm të shtëpi apo t'i ham të pizzeria? A mane? Të pizza. Të kur t'a dhja. Do ham pizza sot të pizzeria. E ala të shtëpia. Se kur t'a dhja, pra nda i pashën. Që të dhëtë ala, që të shëti. Ha? Hala, që së duket pizza? Mirë. E mene? Super. E morëm në shpine dhe hamë në shpise, ande e është vërtet një fortune madhe për jashtë, kështu që hamë shpine, ngobëm i këtu edhe, pas taj... Oriu, saj do hashti mama? Bërë shumë e mirë. Nuk e kam qefa ta unë, kam marrë vetë për rritën. Ja, pra që në goza, kjo ishte video ime dhe për sot, shpresoj të ketë pëlqyer pak nga përdit shmëria ime që po bëjën këto dit. Me thënë të drejtë nuk kam udhëtuar në njëherë kaj shumë sa po udhëtoj këto dit me Allën. Kështu është shumë mirë kur dikush t'jep një shtys, sepse ne vetë as dalim, as bëjmë po në shpi, njëherë në hanë dalim në një vendet dhe. Kurse kur vinë një person tjetër, shtyesh akoma dhe më shumë. Kështu që kalofshit bukur, i shifemi në video në e radhës. Kiss!